Kombëtaria shqiptare mbyll kualifikueset e Euro 2020-s me sfidën ndaj Francës që do të luhet në Air Albania Stadium dhe që do të transmetohet në platformën digital. Sipas trajnerit treja, për kuqezinë është e rëndësishme që në këtë ndeshje të mësojnë nga gabimet e bëra ndaj Andorës. Kur hynë në fushën e lojës duhet mendosh për fitoren, cili ndos skuadër ke përpara. Me Andorën gabuam dhe ishte më shumë gabim psikologjik. Është mirë të harrojmë këtë ndeshje, por duhet të mendojmë edhe këtë që Andora nuk shënonte prej 9 vitesh dhe ndaj nesh shënoi 2 gola. Ndaj Francës, motivimi është i madh duke marrë parasysh edhe nivelin e skuadrës e për më tepër Franca nuk mbyllet si Andora. Na lejon të dalim në lojën tonë dhe disa raste do t'i kemi edhe ne që duhet t'i shfrytëzojmë. Reja theksoi si skuadra e tij pavarësisht mungesave, ka lojtarë që mund t'i zvendçojë. Kemi 4 lojtarë të padisponueshëm, si Galeshi, Abrashi, Xhaka, por kemi një skuadër me lojtarë që janë të barabartë në vlerë. Ndaj Francës do të jetë vështirë, është një skuadër e fortë, por jo gjithnjë fiton më i forti. Duhet të përdorim jo vetëm zemrën, por edhe trurin, sepse duhet të tregojmë inteligjent për të përballur me skuadra të tilla. Për krah trajneri i treja në konferencën për shtypi ishte kapiteni El Said Hysaj që theksoi se skuadra duhet të respektojë stadiumin e ri. Ishte një ndeshje që u futëm me një level mental shumë poshtë, kështu që besoj që e kemi kuptuar këtë gabim dhe tani ndeshjen me Francën do jemi me mentalitet tjetër. Do jetë një ndeshje veçantë sepse këtë stadium besoj që se kemi pas ndonjëherë në ndër ta kemi në Shqipëri. Kjo është një stadium për skuadra shumë të mëdha, për lojtarë shumë të mëdhenj. Kështu që do mundohemi që ta respektojmë këtë stadium nesër me një ndeshje të mirë ose si don Zoti me një fitore.